Pa e calla kanë dojnë me konë këtë shok me njëri tjetrin, e kuptun që dojnë mi nxirr jashtë ku u bo nami. Për bazë, dashur se merr më si gjykon ti arsyen time. Dakor, dakor. Ta marr për bazë Flori, se unë s'kam as pse e marr për bazë. Flori e di vet, Flori e di vet. Të dashur banorë, Flori Official, del kur do vet dhe nuk e fut njeri në grackë, kushdo që e thot, kushdo që do ta provoj, unë edhe me dal nuk e vras trurin fare. Jam i kënaqur për kaq sa nejta, kur të doj i madhi i të mëdhejve, Big Brother, Flori është lirshëm, se është shtëpia e tyre, dhe iki dhe vi kur më thonë këta. Nëpër gracka të miletit nuk bie, edhe pse ndoshta mund të duket, deri në moment që mu nuk më preket familja, u prek familja nuk logjikoj mo. Para të gjithëve po ja them, maroj dhe nuk llogaris asgjë. Kaq. Jo, jo, nuk do të fare. Se mira ai se ai ai ka interes te kjo lojë. Po ti çfarë interesi ke? Nuk kam interesat e mia patjetër. Lojë, edhe ti lojë. Po jo, më jo. Pas kam dhënë interesat e mia te kjo lojë. Po çfarë lidhje ka interesi? Jo. Kam dhe unë interesat e mia te kjo lojë. Shpjegimin e këtij, pse ta mori veshin nga dy njerëz si për ty do. Sepse po të them edhe një herë, kam interesat e mia në këtë lojë, jam nominim. Dëgjova tani jashtë punën e zarfit zi. Kaq. Sepse zarfin e zi e donin ata. Ama përmendët mua një interes tëndin që ka lidhje me faktin që po t'i thoshe ti Florit, interesi jot prishet. Një interes tëndin që po t'ja tregoje ti Florit këtë situatë, Ama po, ama po me këtë time. Po se është e fortë ajo, po ç'e pi atë. Atë put. Na më ike, shejtan. Jo më këtu jam. Ike, më ike. Po jo më këtu jam, unë ty nuk t'iki kurrë. Po këtu jam. A ke interesin tat ti? Po, që më bën në pozice. Ti ke interesin tat. Jo, jo, jo ashtu se na. Po, Ku ke interesin tat ti flet. O vlla. Jo, jo. Nuk kam asnjë interes. Jo, Nuk kam asnjë interes. U tha. Jo me double, jo, double jo, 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 s'ka një një double. Më thuaj mua një arsye. Ja, një të double. Vallai një të double. Më thuaj një arsye pse po ta dinte Flori ti të prishë interesi. Sepse jam në nominim, o vlla. Unë të kam thënë, kam, o vlla. Unë të kam thënë vetëm, unë të kam thënë futu mrena mos u lodh më se këta njëri do bëhet me ty tjetri do bëhet kundër teje. Unë të kam thënë vetë. Po po ti ku të prishet interesi? Pa shumë vllai mendoj unë, më le mu. Okej. Ma dhe argumentin. Ma dhe argumentin. Ma dhe. Ose Nardo, jemi duke bë debat pse ke këtë argument. Po, po pikërisht. Po s'ta tregoj pra, se kështu do ti. Mos më thuaj. Patjetër. Po çka kjo? Mos më thuaj, jo, unë të bëra një pyetje shumë të sinqertë. Po të sinqerta për të përgjigja. Dakor, perfekt. Për ty s'është i sinqert. Ore, perfekt, unë po them kush është interesi. Oj, Stenaldo, edhe një herë, unë t'jap një përgjigje. Po mirë, dakor. Për ty nuk është i sinqert, apo jo? Dakor, dakor. Ore, për ty është i sinqert? Nuk është një përgjigje që më rri. Nuk më rri po, një përgjigje. Po, nëse nuk të rri ty, kjo nuk tregon asgjë. Po tregon më që s'po më përgjigje, po më përgjigje fare. Asgjë. Nuk po më jep asnjë përgjigje. Asgjë, po se te ti nuk po e lexon përgjigje. Tik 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 tik. Ti thuaj jam Emo. Edhe po iksi. Nuk ja them dot këtij. Unë po. pyes, më thuaj një interes tëndin që po t'ja thoje këtij shkelej. Sepse jam në nominim. O zoti. Ti po thua se interesi im është Qelesha që më ka humbur. Kush është Qelesha na thua? Çfarë do të them ty? Qeleshën e kam thënë. Kaloja ne tash loja. S'e di. Ne ta shohësh pra. Vazhdoni vetë, nuk e di çfarë t'ju them. Se prandaj e hedhun ato, që të rrish këtu ti të merresh me Qeleshën. Unë s'po merresha fare. Apo pyet. Erdhe ti hape prap. I kape njerëzit. Apo pyet. Cupu cupu ky Apo pyet. Ashtu. Apo pyet. Le dal, le dal, le dal. Po mos dilni dhe ju më keq se kaq sa sa keni qenë deri tani. Që thurni intrigat notën. Dhe fjalët e juja i vini në gojën time. Fjalët e juja në gojën time te lavatriçja. E t'ju vi zor. Ah. T'ju vi zor. Interesi personal. T'ju vi zor. E kam personale, mund dalësh edhe më keq se kaq. Fjalët e juja po, te goja ime. Që t'i dëgjojnë. S'e kam artikulu. Ah, jo, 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 ashtu. Dhe s'ta them atë. Ashtu jo. Nuk e them atë. Ashtu. S'e them atë. Ashtu jo. Do të zeshin ata më jo unë. Unë s'e them atë. Ata ranë grackë, më. Të ty. Të ty ranë grackë, e besun. E besun. Që unë kam konflikt me ty. Që unë kam konflikt me ty. Po ta kishin besu, kishin ardhë ke unë. Kishin mënu. Valla, që lidhje ke ti ma i, kishin mënu. Por shok, ky tha, nxjerrni me zarf zi, këtë nxjerrim, nxjerrim atë. Tha, po shoku, s'jam dakord me asnjë unë që do të nxjerrim me zarf zi. Nuk jam dakord me asnjë. Po s'propozoj emra. Pse propozon emra? Unë s'jam, unë s'jam dakord. Ore, unë s'jam dakord me këtë lojë. Unë s'jam dakord me këtë lojë, siç the ti. S'jam dakord për asnjë. Nuk është loja me nxjerr tjetrin me zar të zi. Ne s'kemi të drejtë të nxjerrim njëri të pas. Po pra, ja ka propozu, ja ka propozu. Nuk do të nxjerr asnjëri. Por e ja kam, po jo me nxjerr me zar të zi. Se propozoj fare. Po shok, unë se mendoj fare, edhe me marr tjetrin. Bani çfarë doni, kështu kam unë me atë. Dëgjoj, Po të bani çfarë doni. Tjetër gjë, jo kjo është tjetër gjë që thotë ai. Nxjerrni, nxjerrni mirë, nxjerrni mirë, Se nxjerrni përmend mirë. emrin tim, se Nxjerrni propozon mirë. mu, se Nxjerrni du mirë me me qit nga shtëpia. e Nxjerrni thjesht. mirë. Tu do më kesh, mos mos më mërzit. Po do ta besojmë ne këtë. Atë e di ti, Tu do si më ta kesh, mos marrë më se i mërzit. mençur. Valla te pjesa, jo te pjesa që.